Nërë të parët e ditës në këtë fillim javë, rruga në afërsi të bankës kombëtare tregtare ishte bllokuar nga punime që po zhvilloheshin aty. Kjo ka që orientuar shoferët që nxitonin për destinacionet e ditës, të cilëve natyrisht u ka lindur dhe pyetja, ç'po ndodh kështu? Punimet më ndërprej rrugë bëhen pa një fturë paraprakisht, gjë që në fakt është domosdoshme qoftë në respekt të bashkëqytetarëve, qoftë të masave orientuese që duhen marrë paraprakisht për devijimin dhe kujdesin për evitimin e aksidenteve të mundshme që ndodhin kur ka kaos apo anomali të tilla. Problemet në rrugët e Durrësit janë bërë një plagë shqetësuese për banorët dhe vizitorët e shumë. Nëse në dimër rrugët bllokohen nga ujërat e tepërta, që ky qytet me 10 ndërtues dhe 100 inxhinier ndërtimi që ka, nuk ka mundur ende që të disiplinoj, në verë ndodhe kundërta. Në verë fillon prishja rrugëve ekzistuese dhe rindërtimi atyre, sa që të krijohet përshtypje se po përsëritet legjenda e Rozafës me ngritjen dhe prishjen e mureve të Kalas. Në fillim të vitit bëhen deklarata se punimet në rrugë do të përfundojnë në prag të qershorit, ndërsa punimet me sa duket përfundojnë vitin tjetër në qershorët pasardhës. Përveç fenomenit të rrugës në afërsi të bankës kombëtare tregtare, gjendja vijon tjetër rënduar dhe në afërsi stacionit të vjetër të trenit, ku ndodhen dy shkolla nëntëvjeçare, Jusuf Puka dhe Bedrije Beveziqi. Të gjithë kemi detyrime për shëndetin e fëmijëve, aq më shumë burokracia zyrtare. Fëmijët e shumë që kanë shkuar në shkollat e tyre për regjistrime si dhe për marrë librave të reja janë përballur me rrugë të rënuara në afërsi të shkollave dhe ka qenë fat që nuk kanë ndodhur aksidente të rënda për jetën e tyre. Por edhe nëse s'ka ndodhur aksidente, duhet patur parasysh që ata janë ekspozuar ndaj pluhurave dhe ujërave të ndotura. Dhe krahas pyetjes ç'po ndodh kështu, tashmë duhet pyetur deri kur kështu.